Në vitet e fundit nëpërmjet mashtrimit në llogarit bankare online, kanë dalë nga Shqipëria sasi shumë të mëdha parash. Sipas specialistëve të sektorit të krimit kibernetik në drejtorinë e policisë së Tiranës, mësohet se pjesa më e madhe e mashtrimeve kompjuterike janë vjedhjet e llogarive bankare në internet. Mekanizmi i mashtrimit është i thjeshtë. Hakerësi ndërhyn në korrespondencën midis një biznesmeni dhe kompanisë porosice. Pasi bën ndryshimin e të dhënave, përfiton parat virtualisht. Ekspertë thonë se hakerësit i duhen minimalisht 24 orë për të bërë tërheqjen e parave kesh. Nëse mashtrimi kapet para këtij afati, mund të bllokohet transferta. Në të kundërt, çdo ditë e kaluar është në favor të ajdutit virtual. Mashtrimet virtuale në vendin tonë variojnë nga shumat e vogla 6 euro, e deri tek më e madhja e bërë ndonjëherë në Shqipëri, 850.000 euro. Me zhvillimin e teknologjisë dhe transfertave të parave online, ka ardhur koha që biznesmenët shqiptar të tregojnë kujdes në rjet, veçanërisht në një kohë kur hakersat e kanë kthyer këtë që bëjnë në një profesion. Artan, është e vërtet ajo shuma? Kjo shuma me madhe? Cila shumë? 838.000 euro? Në esertit tuaj nuk ishe kjo shumë. Mm-hmm. Ishte kapim. I kejtë të dhenat të pa abdituara. Atëherë, krimi kopterik ka që nga koriku 2007 të drejtori e përcisë Tiranë. Dhe gjithsej, dhe drejtori e përcisë Tiranë janë arsish 450 referime materiale në prokurori për krimi kompjuterik. Nga 450, arsish 150 janë në bashkëtrime kompjuterike. Tjerat janë falsifikime, ndërhyrje pa drejtë në private e tjerë. Në këto 150, 22, 23 janë për blerët online këto të vogla që biseduan në nëre. Pjesa tjetër janë bashkëtrime kompjuterike për bizneset. Por dhe kjo ndahet për bizneset, bizneset që blerën në lëndën e parë jashtë vendit, bizneset të mëdha apo... Por dhe një numër më i reduktuar është për persona që duan të blejnë makina, që futen në website të ndryshme, auto scout, kërkojnë të dhëna për një automjet, ajo faqe e lidh me një person, ai kujton se është me një shitës, ai mund të kërkosh ti 25-30 fotografi, ai të sjellë të tëra llojet e fotografive, nëse kjo makinë shitet në Angli, në Gjermani, 30.000 euro e zëm, ai ta sjell në Shqipëri për 9.000 euro, 10.000 euro, gjë që nuk ndodhet. Tu gënje shqiptarët, dhe nëse personi që shet makinën flitet, komunikimi gjithmonë bëhet online me e-maile. Atëherë, nëse personi e shet makinën në Gjermani apo në Itali, paratë kërkon t'ia çosh në Angli apo në një shtet tjetër. Prapë këtu gënje shqiptarët. Do të thotë, pra një kakofoni mashtrimesh dhe tani pse lekët kalojnë në një shtet tjetër dhe shumica e këtyre parave kalojnë nga Anglia. Pse? Se në Angli blerët lëvizjet bëhen online. Nuk është e detyrueshme që personi që ka një numër llogarie të vejë vetë në bankë, por nga shtëpia kudo që është, i bën transferta edhe nga Anglia në numrat të tjera llogarie, i çon në Afrikë, në Nigeria apo në Ghana apo në Benin, dhe që atje ka pasur raste që po ne kemi gjurmuar këto që në Angli, në Afrikë dhe kemi vatur në persona konkret që janë të huaj. Por dhe në Kinë ka pasur në vitet 15-16 ka pasur shumë mashtrime që vinë nga Kina. Shuma me madhe po vërtet është 838.000 euro, ka qenë në vitin 2016, një biznes, por ka qenë në shtetet e Evropës lindore që ka ashtu, që ka ndodhur. Dhe ajo llogari pas 48 orë se po të kthehemi te veprimet bankare, për dy ditë datë valute, banka kalon në llogari tjetër. Nëse kapet për këto dy ditë, se ditë pune, se mund të futet shtu në diel, por nuk janë ditë pune e banke, atëherë mund të kapet. Është për të theksuar që bankat shqiptare kanë një bankë ndërmjetëse ndërkombëtare, qoftë gjermane, qoftë austriake, apo Raiffeisen, apo Deutsche Bank, diku tjetër, të cilat në përmjet asaj banke ja kalojnë në llogaritë tjera. Ka pasur shumë atë tjera, biznesmenët nuk po mashtrojnë base nga që janë bërë disa emisione. Janë ndërgjithsuar tani. Jo, janë ndërgjithsuar, po pyesin në marri telefon, që si t'ja bëjmë ka ndodhë kjo, vëmë i asistojmë, i shikojmë, shikojmë IP-të, ndiqet linja IP-ve që orë shikojmë ti, po bashkëpunon me Italinë, si do të qosh. Apo IP-ja delë në një shtetë tjetër. Shumë për ne problem është një domen apo server check, MKCZ,
që është server online dhe shumica hakerëve kudo që qofshin hyn në këtë server dhe pagesat ja bëjnë online atit. Nuk ja bëjnë me cash të gjurmuar. Dhe ne na dalin IP-t e atij serveri check. Kur humbasin shumë ato të tilla parash, ju kthehen? I marrin prapë? Ka dy momente. Ne si polici kemi detyrë të dokumentojmë ngjarjen dhe mbledhin gjurmët. Gjurmët janë emailet, IP-t, llogaritë bankare. Gjurmët online. Të cilat me anë të letër porosia apo veprimet e tjera për qendrën në bashkëpunim me prokurorinë ndiqen me shtetet përkatëse. Dhe në momentin e dytë, pasi kalon në çështje civile, bëhet dokumentimi i ngjarjes dhe kalon në çështje civile që personi i dëmtuar vërtetohet që ka ndodhur gjithë kjo, vërtetohet që adresa që është hapur apo llogaria e hapur në Finanbank është hapur me dokumenta falso, të falsifikuar nga hakeri. Dhe banka tjetër, ai personi mban përgjegjësi dhe hidhet banka në gjyq, por çështje civile që i takon në hapat e mëtejshëm, jo në hapat e parë, e kupton? Kushtrim ti vet blen online? Praktikisht un do thoya që më shumë bëj platforma për shitjen online se sa që blej vet. Nuk joshesh nga këto produkte që shiten online, qoftë edhe elektronike? Nuk joshesh nga produktet që shiten online? Patjetër që po, patjetër që po, blej telefona, konsumator online, patjetër që po. Po që ndoshta të kthehemi pak te tema e cyber security sepse u trajtua, mirëpo u rikthyen prapë te mashtrimet e retailit, pra mashtrimet e shitjeve me pakicë. Unë do thoja që mashtrimet të tilla, siç janë 850 mijë euro, që unë nuk e di tani nëse kjo ka ndodhur në Shqipëri apo ka ndodhur është mashtrim ndërkombëtar. Ky rasti 800 flas për Shqipërinë, flas për zyrën time. Për çështjet për postën dhe çështjet që kam unë. Nuk flasu dot për kjo shifra ishte Po Shqipëri është shqiptar. Wow. Me shumë mundësi, pa e ditur rastin e fjalë, me shumë mundësi duhet ketë ndodhur një mënyrë e tillë mashtrimi, që pala, le temi, pala e cila ka tentuar të bëjë këtë akt, e ka studiuar shumë mirë, le temi, viktimën e tij, në këtë rast biznesin, ka kuptuar se kush është pala kontraktore tjetër me cilën bën biznes, ka kuptuar edhe shumat me të cilat dhe le temi marrveshjet me të cilat është lidhur dhe çfarë shkëmbime komerciale bëjnë dhe në një moment caktuar mund të ketë ardhur një kërkesë formular i le temi i ngjashëm me atë formular që ai biznes është kushtrim fase po ndërpres. Është e njëjta proform që ka bashkëpunuar edhe atje, të njëjta zëra, vetëm ndryshon numri i llogarisë. Numri i llogarisë, atë gjë tjetër. Atë desha të erë. Pra, do më thënë, kriminelin të rast, kibernetik ka shfrytzuar gjithë paternin, gjithë sjelljen dhe në mënyrë që viktimat mos ketë asnjë lloj dyshimi që po bëhet fjalë për një rast me cilin bën biznes çdo ditë. Dhe këto raste janë shumë përsëritur edhe në Kosovë kohëve të fundit. Dhe çfarë bën? I bën kërkesë për transfert bankare sipas kërkesës tuaj për shërbimin në fjalë dhe ju lutem shumë brenda 24 orësh bëni pagesën dhe normalisht ushtron një presion online. Një presion, bravo, një. Do të thotë që na duhet patjetër se do patjetër brenda ose pala kineze, do të thonë hakerat kur ishin shikoj se ne po na kanë ardhur tatimet për kontroll. Jemi në gjyq midis ortakëve, na kanë lënë këtë llogari që është e njëjta me tonën, por na duhet aty. Tonë që për të për më falë, kushtrim. Ideja është që biznesi shqiptar është interesuar që të vi materiali i madh të porosia të vi sa më shpejt. Dhe thotë, u ta bëj pagesën dhe të më vi që të vi nga Kina do një muaj të vi kontinjeri. Edhe nxiton, e bën pagesën. Dhe nxiton që se janë punë sezonale, që do të vinë robat, materiale do të vinë një orë herën e parë, do? Prandaj janë të detyruar që të bëjnë. Dhe më keqja të shfrytëzohet o periudha e pushimeve ose në prag pushimeve, ose festave, ose të hedhet pretendë që ti pretendon për të ikur jashtë Tiranë për se ke shumë mendjen që edhe ata shtruan atë presionin e tyre. Studiues njohës të mirë të psikologjisë. Absolutisht. Angelina, ti si ke kujdes kur blen online? Në fakt, kujdes fare.
Duke dëgjuar këtë, dua të them një herë që un kartë time nuk kam. E kam hapur një, por nuk kam bërë derdhje parash. Dhe gjatë kohës që po dëgjoja këto abuzime që kanë ndodhur, un blej me kartën e motrës madhe. Dhe tani që po dëgjon, tani që po dëgjon dhe emisioni nuk do e lëm. Dhe në fakt nuk jam shumë e kujdesshme. E thash edhe më parë, përderisa më kanë ndodhur dhe gabimet që nuk ka ardhur produkti ose që mund të ketë ardhur pak më ndryshe, un mund të shikoj vetëm pjesën e reviews, si është në foto e klientit që dërgojnë ose dhe mi dërgojnë me email, ka raste. Dhe kjo është e vetmja gjë që un shikoj. Më duhet të them që dhe nga faqe që mua nuk më kanë ardhur 2-3 palsyze ose 2-3 bluza, mua më parë më kanë ardhur produktet e saj dhe sigurisht duke të ardhur produkte, shikon dhe cilësinë të mirë, ti krijon dhe besim tek kyshitës. Dhe në moment, nuk e pret që mos të vi produkti. Po që më ndodhi që nuk ka ardhur produkti. Ndoshta e kanë edhe si pjesë të tyre që të krijojnë besimin, pastaj mund të abuzojnë në gjëra të vogla ose që mund të humbin dhe rrugës. Po kam idenë në momentin që humbin rrugës, ata duhet të ata të dëmshpërblenta ta sjellin përsëri produktin pa paguar, gjë që nuk ka ndodhur. Shtrim disa këshilla që t'i japim njerëzve. Ku do të kemi kujdes? Domthonë duhet të kemi kujdes që sepse rastet tipike të le të themi të mashtrimit ndodhin në faqe të pasigurta. Nëse blejmë në faqe të mirënjohura, padyshim që faqet të tilla kanë një eksperiencë të madhe me sigurinë online dhe janë shumë të kujdesshme, duhet kemi shumë kujdes si sa. Mos blejmë në faqe anonime. Në faqe anonime në asnjë mënyrë sepse çfarë ndodh? Nëse kemi kohë, një 2 minutë shpjegim. Në insertin tuaj shpjegoje shumë mirë dhe thoshte që një ndërfaqe e mesme që komunikon mes shitësit, mes platformës që po ofron produktin dhe përdoruesit që po blen, vihet në aktivizim në momentin që ju jeni duke bërë blerjen dhe duke plotësuar të dhënat bankare. Që do të thotë, faqja është infektuar dhe nuk ka sigurinë e mjaftueshme, jo sepse vetë faqja në rastet të tilla mund të dojë të bëjë mashtrim, mund të jetë faqja e cila ofron produktin jo mirë e mbrojtur dhe pikërisht kjo mund të jetë viktima në këtë rast dhe injektohet një lloj, le të themi, një lloj faqe e ngjashme për plotësimin e të dhënave, emër, mbiemër, email, kartën e kreditit e gjithë tjera me radhë dhe ti mendon që po bën blerje në këtë faqe, mirë po në fakt je duke bërë te kloni i saj dhe automatikisht pagesat dhe gjithë të dhënat e kartës tënde do të shkojnë tek një palë tjetër. Kështu që duhet kemi kujdes platformën me cilën paguajmë, pra të paguajmë me platforma nëse të sigurta, ndërkombëtare ato tashmë dihen, por edhe lokale janë 2-3 platforma. Po ju do pres juve. Ideja është për mendimin tim, nga koha që kam në këtë drejtim dhe nga problematika që dalim. Për mendimin tim, të gjitha këto, se edhe goca të thonë, unë tani jam këtu të blerjet brenda vendit. Për mendimin tim, të tëra këto faqe, të tëra këto duhen të regjistrohen diku. Nuk e kam fjalën do paguajnë tatime apo jo. Por duke u regjistruar diku, do të japin edhe përgjegjësi dhe do di ku do kërkojë llogari. Janë më të gjurmueshme. Nuk është puna vetëm te gjurmimi, se do ti kërkojmë dhe ti qëndrojmë çe kanë. Nëse ndodh diçka diku ti gjesh. Se gjithashtu në biznes duhet të fal, duhet të regjistrohesh. Të gjitha këto faqe online lokale janë të regjistruara me një NIPT që është minimale, sepse nuk mund të inkorporojnë dot. Nuk kanë. Urdhëro? Nuk kanë NIPT. Ta sigurojnë që kanë, sepse punoj çdo ditë me partnerë që kërkojnë për mjetet e pagesës si ajo e kompanisë që unë bashkëpunoj dhe një nga kushtet kryesore, më thënë kushti i parë dhe më rëndësishmi është që të kemi një NIPT. Në pak të dy raste që unë jam marrë. Ne bashkëpunojmë me mbi 20 platforma e-commerce. Ne referohet në sajte jo shumë official që mund të shesin online, por që nuk janë të regjistruara. Ndoshta nuk janë të gjitha kështu. Ndoshta ka dhe me një, ndoshta shumë pak njerëz janë në listë, nëse nuk janë. Imagjinoj sikur janë 1000 faqe të tilla në Shqipëri. Janë apo s'janë? Okej, 1000 nuk e di. Nga 1000, e zëmë se janë 100 serioze? Disa mund të jetë amatorë. Çfarë? Atëherë si mund të thotë që ta çojtë te fugoni kuksit në numrin e telefonit dhe do ta sjellni te filan postë në filan vend e shkojë merë. Po kjo tani, nuk quhet. Tani ku do ta kërkoj? Do të bëhet interesant. E nisët në fund të minutave të shoferit. Çka të fundit nëse më mirë. Shumë shkurt të duhet ta bëj. Nga eksperienca ime, nuk mundet që një faqe e-commerce, ose m-commerce, për një platformë shitje online, të inkorporojë një mjet pagese me kredibilitet,
pa u pajisur me një nipt minimumi, është e pamundur, sepse ta kërkojnë vetë institucione që lëshojnë këto mjetë të pagesa. Ju falenderoj të gjithëve. Ishte kënaqësi. Shpresoj të kemi shërbyer me këshillat tona. Do të shkojmë publicitet.